Përshëndetje, TikToku. Ja paritakohemi sërish me prezantimin e një motori tjetër për shitje. Sot kemi Yamaha X-Max 125 vitit 2015. Pra, përpara se ta prezantoj motorin, desha të them dy gjëra, dy pyetje t'i përgjigjem që më pyesin njerëzit. Atëherë, pse motorat në Shqipëri vinë me këto çmime? Sepse kam vënë re që nëpër komente është përgjithësi kjo e njerëzve që kanë qejf që të komentojnë, jo po në Greqi ishte më lirë, jo po në Itali, jo po në Zvicër. Atëherë, motori nëse merret në Itali me një vlerë X, motori aty do të regjistrohet që është pagesë në vete, mbas regjistrimit do vi transporti i mjetit. Transporti që është pagesë ekstra që varion nga 400 deri në 600 euro. Në varësi të vendit se nga do eksportohet motori. Mbasi të përbëhet pagesa e eksportimit, motori do vi në doganën shqiptare, i cili do zhdoganohet. Dhe gjithë e keni marrë vesh çmimet e doganave kanë shkuar në stratosferë, sepse në doganën shqiptare motorat zhdoganohen në doganë luksi. Dhe është një pagesë e majme në doganat shqiptare për ta targuar, për ta zhdoganuar mjetin. Pastaj, motorat që vijnë tek Ultimoto, të gjithë motorat investohen. Investohen në vaj, në filtra, në ferrota, në goma dhe në hyrje nëse ka nevojë që ju motorin ta merrni sa më të pastër dhe mos keni nevojë t'i vendosni vida apo t'i bëni servise shtesë. Sepse rëndom tek ne ndodh që po e marr këtë motorin se që ka pak më lirë këtu ke ky, e marrin motorin 1000 euro më lirë dhe pastaj del që ai motor do goma, diskofrena, ferrota etj etj. Ndaj motorat që tregtohen këtu, ke unë përveç faktit që janë me garanci, janë motorat investuar në të gjitha këto aspekte, siç e thash, në goma, ferrota, edhe në pjesë estetike nëse është e nevojshme, motori të ndërhyjet në detaje, në çdo lloj fragmenti të tij, që kjo bëhet që ju ta merrni motorin, ta gëzoni dhe mos torturoheni nëpër servise. Ky pra është Ultimoto. Prezantojmë bashkërisht këtë X-Max, shikoni pra është i vitit 2015, motori është në gjendje të shkëlqyer, gomat Michelin, diskofrenat Akull, gjendja e përgjithshme e mjetit është 10-10. Motori është 125 kubik, ngjitet me patent makine, është me dogan të paguar, gjendja e përsosur në çdo lloj fragmenti, shala shumë e pastër. Shikojmë dhe autonominë e përgjithshme 27363 km. Motori është perfekt, shikoni pra dhe hapësirën e brendshme që e ka goxha të madhe për gjithë ju që keni dëshirë të udhtoni. Pra, ky është motor me autonomi për 2.5 litër për 100 km, vjen me çmim promocional 3400 euro për gjithë ju që doni ta keni këtë motor. Dhe zgjidhja e vetme për lëvizjen në Tiranë. Faleminderit.